Mirë se erdhët në Infinity. I dashur ti. Sot dua të kujtoj diçka me shumë vlerë. Edhe dhimbja më e thellë që mendon se nuk do të shuhet kurrë, kalon. Edhe nata më e errët që të mbështjell me heshtje, me frikë, kalon. Edhe momentet kur ti ndihesh i humbun, i lodhun, i thym, i dëshprum, i zhgënjym, kalojnë. Koha e jeta nuk ndalet për askënd. Ajo është e pandalshme, e merr me vete gjithçka, edhe gëzimet, edhe idhnimet, edhe humbjet, edhe fitoret, dështimet. Nuk bën dallime. E pikërisht këtu qëndron e vërteta dhe e bukura më e madhe. Asgjë nuk është e përhershme. Edhe kur je në kulm të lumturisë, kujtoje këtë. Jo për ta zbeh, po për ta jetu edhe më thellë, për t'i dhanë vlerë edhe ma shumë. Sepse edhe momentet ma të lumtuna kalojnë. Po ashtu kujtoje edhe kur je me dhimbje. Jo për t'u dorëzu, po për të qëndru, sepse edhe dhimbja është e përkohshme, edhe ajo kalon. I dashur ti. Kuptoje edhe kujtoja vetes se jeta është një rrjedhë, si lëmë. Edhe ti nuk je ai që ishe dje. E nuk do të jesh nesër ai që je sot. Çdo frymëmarrje është një hap larg të shkumës e një hap drejt diçkaje të re që po vjen. Andaj mos u kap fort pas asaj që po të dhemb, sepse ajo dhimt veç po të man peng. Mos u kap fort as mas asaj që të gëzon shumë, sepse të kap frika që do ta humbasësh. Mëso me ecë me rrjedhën, të pranosh, të vlerësosh, ta jetosh edhe ta lëshosh. Gjithçka kalon. Dhe kjo nuk është arsye për dëshpërim, përkundrazi është arsye për shpresë, për shijim. Se nëse kjo që po kalon tani është e rëndë, ajo largohet. Edhe nëse kjo që po e jeton është e bukur, ajo të kujton se sa e çmueshme është çdo çast. Prandaj jetoje momentin, shijoje çdo ndjenjë pa frikë. Edhe mbaje në mend gjithmonë, asgjë nuk është e përhershme. Gjithçka ka kuptim veç me kalimin e.